Emocionet përzihen në imazhet që të ofron ekspozita e fotografit shkodran Pjetër e Boshta. Brenda një imazhi të fiksuar, she shkodrën e viteve 50 në përditshmërinë e saj, por edhe rrethinat. Sef Paci, kuratori i ekspozitës së hapur në Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi, shprehet se kjo është një ekspozitë e cila shoqërohet pa didaskalet përkatëse dhe pa hierarkisht stresash, por vetëm i beson asaj që të ofron imazhi. Me të vërtetë rabushta me imazhet që vinë pra që prej viteve 49, 59, diçka më shumë para rreth për më shumë se një dekadë që përfshihen këtë arkiv, na flet, na difton për një qytet e për rrethinat e tij, me një, edhe pse duke respektu gjini tradicionale të fotografisë, portreti, një figurë, dy figura, grupe, peisazhi. Pjetër e Boshta, një fotograf që në arkivin e ti, nuk gjenden fotografi të bëra në studio, por një përdorim në perfekcionin e dritës naturale. Në tregon me mënyrën e vetë, me një qasje që ka një imediatec, aty për aty shmëri që të neshet me subjektet, në bjen shien e një qytetit, por që kalon në për një përzjadje stia. Edhe pse, si thush, e po bon në nërt përvujtën atë me një dashnit madhe, me një thjeshtësit madhe profesionin e fotografit. Në këtë ekspozit, shien imazhe spontane, ku humoret përzien brënda një fotografie. Fotografi që hynë në borët e shpive e për me ba një këtë albumin familjar me këta kujtime. Pra, bëhet një dëshmitar i, i të përditshmes në oborët. Pjetër e Boshta lindi në Shkodër në vitin 1917. Fotografitë e tij sjellin një qytet e larmishëm, me mpleksi e shtresash, e prurje të ndryshme shoqërore. Dhuntia e tij ishte ofrimi një realiteti që shërbehet shqeto. Ai nuk ra në ndikimin e ideologjisë së kohës, ndërsa përmes imazheve të tij, ai më shumë shpall e akuzon se sa shpjegon. Në vitin 1970, i dorëzon shtetit arkivin e tij të fotografisë për 16.196 pozash të shkrepura në film. Pjetër e Boshta vdiq në Shkodër në 1987. Ekspozita e tij do të rihapur në Muzeun Marubi deri në muajin tetor.